Morin, vëlla, sa veç kur s'u dhon. Veç kur s'u dhon. Kur s'u dhon se sa shumë më mor. Gjithë janë me kredia. Gjithë apo ju konvenan. Në zaskësh ti kërkosh. Ja, ki kredi. Po. Si skeç dort. Kur niet. Ku më mor kur 15% është komata. Po, ku pas kur pa non. Po jam kon dikon para vashës dikon 9 vite, po. Se 6 vite. A morrin Kosovart kredia? Morrin, vëllaj, sa veç kur s'u dhon. Veç kur s'u dhon. Kur s'u dhon, se sa shmuj me morrë. E pse po morrin nga s'u? Po ju vinë porët, po blinë, po pahon. A qëfar loje kenitit që kanë morrë kredia? Për qka morrin? Ti, për që s'ka vëllaj, zi vëllaj, më marru në shta shpi dikosh, kërë, mas kështje që bishtin kërë. Se? Pse, për kërë gjë kërë e Ti a ki kredi? Ja, unë s'kam, ja. Unë jam pensioner i jashtit, po më dalin bës. Pensioner i jashtit, ja? Po. Ti s'penishe kredinë, o në morë? Jo, se marë, s'ka që kam vyrë. Shpijat i komaru, herat. Që kam i që këtë. Pse mi dhona ti nga kredit, që s'kom nevoj. Për kredia, ndeshi me ditë, në 10% ma shumë në ka që s'kan kredia. Po thua? Gjithë janë me kredia, gjithë për ju konvenan. Në zaskësht i kërkosh, po edhe qësh po kohan, njerëzit nuk mund me kohën edhe ashtë. Se kushte matë mira se që të në Kosovë për me jetu edhe ma lirë se edhe nuk ka kërkon. Leti o pozitat që ka pa folin e more prape për me hik njonin me dalë tjetëri. A ki kredit? Apo në manipulime krejt. Jo, s'kam asë një. Ti ku kështë të qaj 10%, ja? Po, unë s'kam asë një kredit. A ke pas në jarë? Po, këm pas kur pa nëllë. Kur panolla? Kur? Te që na 2 vite e kënjena Moskëm. Sa vjet je kënë kredi? Pa jem kënë dikon, pra vashës dikon 9 vite, po. A më ishëm ja dalë me lasë, a? Pa i këmë lagaritën e të mijat, që a muhe, as muhe edhe para ta. Se tash me skejuet ka pak. Për me rritë kantën atje nuk munësh, do mund që me skejuet. A në bazë kredis kër e merë, munësh me skejuet se e lagaritës i kia to. A kër i ki në gjep edhe i harxën, para ta. Për çka e more dhe? E pa ta marë për i shpi riparim. Shpi riparim. Ja pa s'ka vlejt, a? Pa, pa që ja, për tjetër kundë se marën. Po të që kush është i punësu në njërë stabile, merë për me ndimu familjes. Pse po thu që marën kredi? A marën a herë edhe pa arsy, a po kitin marë arsy? 90% ma shumë se 90% në të arsyshme për shkoqe familjare me sikuri. A jenë kredite, a ki kredite? Po, si s'ke qiptarët. Si ke qiptarët, a? A po është shtirë me lasë, mi adonë? Po është normal, pa sakrifiku diqka, nuk më nëmërin familje, shama me qitë rrugë, me qitë më grethona. Për çka ke morën që së prishme? Unë e ku morë për shtepi. Për shtepi. I dyti e që ke morë për shtepi, edhe një e për të marë. Tu ko, diku, për kere në ashtë akona e një jëtë matricën, se në djetërit ma shumë për... Për çka për morë ma shumë, për kere dhe për shtepi, ha? Për shtepi, ja, mujnë me morë për regullim shtepis të mrenshme, rëndi... Dosë ma. Edhe për dosë ma mujnë me morë, se edhe ajo është e pjesë e familjes. Nëso vartë, morën. Pse morën? Ha? Pse morën? Ha, nuk e dilë, qështë t'ja merë me një cia qetë. Se po menon që morën Kosovarë ka shumë kredia dhe qëfar lojët kredia dhe morën? Për morën, për familje, për trekti, për në esenë. A ki kredite? Unë? Po. Jo, unë e plakë ma. A ke pas në iherë? A ke pas. A ke pas shtire me la për shumëll kredia? Po kësherë, si të punojsh nuk o shtire, si më të punojsh e si pagun o shtire. Ka ndodhë, mësë me mujtë me pagu në ajerot në ajerot? Sëmë ka ndodhë, sëmë ka ndodhë, këmë posë drafis në bomë për këtë, unë e këmë kalu mjërë. Për qëka e ke morë? Ha? Për qëka e ke morë? Për biznes. Për biznes. Ja paske po arën, ja paske... Plaka, kubëza, që në reqë. Të rogë që në reqë. Sa është interesant dhe e për mund, nuk e ti. A ke pas ti kredi në ajherë? Kur njetë, edhe kur kom përnu, s'ku marrë kur kredi, se ne e kemi pas një bindje tjetër që s'bëm e marrë kredi, se është kamat. E pse s'bëm, pse s'ke marrë? Në baza fetare është endalu. Do me thonë ti s'don me lo kamat? Por as du me lon, as me marrë, as me dhonë, s'bëm. As me marrë, as me dhonë. Ku më marë kur 15% është komata, që a me marë atë kredi?
Kështu mos me marr heq. S'ko marr kur kredi, as që marr. Pse s'ke marr ti kredi? Pse faktikisht komota, si të merr parën me fajde, ajo parë nuk vlen tu muslimonit. Te musliman? Po. Tu muslimonit, ndoshta tu të tërkosh, po mu i më thonë emën temë, më folë. Të më thonë ti shkaku i fesë nuk e marr kredi? Shkaku i fesë nuk marr, edhe kushtë tjetër. Po, pa dyshe, më është menaj që mi 80% e popullsisë të Kosovë është në kredi. Mi 80% e po, a ki kredite? Jo. Pse s'ki kredite? Arsyja që nuk kom kredi, nuk e kam po të arsyshme për me posë kredi, edhe është në dëmëtim, do më thonë, neve, avullin që e marim. Me këtë kredi, do më thonë, është aje që pasurohen ata që e kanë, që japin kredi, në fakt një farë kuptimi i bjen në fajde ilegale. Fajde ilegale. Më thonë, legale. Ti për qëtë pjesë nuk marrë kredi? Po, për qëtë pjesë. Qëfar ose keni i mas shumëti që marrë njerës kredia? Për qëka? Ose na një ma interesant që keni? Arsytohen ata që marrën kredi për kushtet elementare tjetës, avdhe. Nëse nuk kanë vend banim, nëse nuk kanë apo sherem apo diçka tjetër, dhe i kanë shtirë gjitha mundësitë për me kërku dikun para apo borx, për këtë arsye masnena kjo arsytohet. Mirë po, nëse merret kredi që të shkon pushime, nëse merret kredi që t'ja ndron për shembull fasadën shtëpisë apo diçka tjetër, kjo është më absurd më vonë. Pse morrin shumë? Pse kanë nevojë. Shteti jo në rregull. A ki kredite? Pa punësia madhe, po. Që sa vjetë jenë kredite? Që 6 vite. Që 6 vite. A jem su kështu me konë kredite? A ki presion bi kredite? Pa i presion ju shti përgjithë. A pe ki vështirë me lo? Së përkon të jesë po ura me në dalë, ka pak ndihim shumë problem. Po thua? Me një rogë veteranit e problem. Për çka ke marrë kredite? A më në shumë? Marrë për bujqësi. Për bujqësi. Për zhvillim bujqësisë. A pja vlenë? Po ja vlenë, po tregi është i parë syshën. Vinë mallna prej shtetëve tjera fëqinje dhe konsumatorët këtu në këqyrën ku është ma e lirë.